Tetori roz muaj ndërgjegjësimit ndaj kancerit të gjirit ka gjetur pacientet e prekura nga kjo sëmundje me problemet e vjetra. Nga shoqata Hema Onko sot nga klinika e onkologjisë kanë deklaruar se Republika e Maqedonisë së Veriut po dështon në tentativat për parandalimin e hershëm të kancerit të gjirit. Sipas tyre, të dhënat nga anketa e realizuar nga Hema Onko e cila përfshiu 200 pacient. Rezultatet treguan se për shkak të mungesës së termineve, 70% e pacientëve testimet I kishin kryer në klinika private. Më shumë se 70% e pacienteve tek të cilat sëmundja është diagnostifikuar në fazat e hershme, testimet I kryejnë në klinika private, gjë që sipas mendimit tim është shkatërruese për sistemin e kujdesit shëndetësor. Mendoj se është e qartë pse ndodh kjo. Ka shumë pritje të gjata për takime, për biopsi, për patologji në klinikat shtetërore. Për ne si pacient onkologjik është edhe më shkatërruese që 80% e pacientëve, pavarësisht nëse janë në fazën e parë apo të katërt, fillimisht dërgohen për kirurgji. Ditën e djeshme në media u shpërndan informacione se për shkak të problemeve me shpërndarjen e ilaçeve, përsëri disa pacient onkologjik kishin ngelur pa ilaçe. Bëhej fjalë kryesisht për pacientet me kancer në gjith dhe terapit e të cilave nuk ishin qenë në dispozicion në klinik për 2 javët e fundit. Tetori është muaji I ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit në mbar botën, që synon të rrisë vëmendjen dhe mbështetjen për ndërgjegjësimin, zbulimin e hershëm, trajtimin dhe kujdesin për këtë sëmundje.